Unë kam 58 vjetë, krejt shkollën e kam kry në 85-ën, shkollën ekonomike, po s'kom pas në gjatësi, kur s'kom mujtë me punësu. Nuk jam i martum, jam invalid, pak me penzi, pak që është po bona idare. Apo mundesh mi a dalë? Po, më veç sa për bukë vallaj. Ja, jam kom i martum, po jam dalë, që s'ka qenë kësmet. Apo më tregon që sa vjet i ki? Unë kam 58 vjetë. A ki fmi? Ja, nuk jam i martum, jam invalid, e qështu. Qështu po punon me? Po, pak me penzi, pak qështu po bona idare. Apo mundesh mi a dalë? Po, më veç sa për bukë vallaj. Mi lyp si lypi kërkuj kërë. A jeton me najkon familja? Po, dhe kam një vëlla, po është i vjetër, aj, pensioner edhe aj. Qa ty vish me të? Po. E qa sa po mundesh mi a dalë ti? Sa, po, sa në ditje i mledh? Vallaj, me thonë drejtën, një kil, dy beqe po manojnë, po nimojnë që shtu popullata ka pak, po me thonë ka 2 euro, 3, dikush 5, dikush që A po të nimojnë edhe popullata? Po, po, faleminderit për tyne. A ki lyp ndim dikon, me të ndimu dikush tjetër? Ja, për shteti kom lyp s'mu ka avonë kërgjë një penzini që nero kërgjë tjetër. Veç penzionin që e Po, veç vallaj. A ki tentu për shembull me i thonë kom nevojë për rritje të penzionit se e Po, gjithçka kom tentu për punë, krejt shkollën e kom kry në 85-ën, shkollën ekonomike, po s'kom pas në gjatësi, kur s'kom mujtë me punësu. Edhe pa në gjatësi s'të mërë kërkush? Jo, vallaj. A je shku najkon për me lyp punë të paktën e për këto punë private që janë? Gjithkon. S't'kanë marrë? Ja, gjithkon. E pse, ata kanë tregu arsyen pse s'po të marrin me punu? Po, po, veç që maltretashin, shka atje, shka atje, shka atje, kur që së mbajshin. A ki diçka me thonë, për shembull, a mundet dikush me të ndihmu? O naturojmë të fatë dhe shnet, nuk kam që më mërzi. Ja, faleminderit, faleminderit, motra. Faleminderit shumë për te. E pse si e martua, nuk i dash më? Ja, jam kom i martum, po jam dalë, që s'ka qenë kësmet. A ki pas fëmijë? Ja. Jo, s'ki pas fëmijë? Jo. A ki menu për shembull me shku naj në shtëpi të pleqve ose naj kur? Ja. Ja, vet, do me. Ja. S'ki dash më martu? Ja, s'ke kësmet, se kom tentu, se sa, po s'ke kësmet, edhe... Ata gjetën naj kon, ata... Ja, e bon një situatë atë vetën, të që ma s'ma marrë këmenja. Pse, pse u dorëzove? Pse, se që krizë me madhe. Pse krizë me madhe? Pse, papunësia i më the. Papunësi, apo menon që gruja lyp ke kushte prej teje? Ja, s'lyp që kushte, s'ku lyp, vetëm që po të kallzoj drejt për para, kum shit para, ke kerika, po kish punë mjap, po dikora krejt, ma që t'ja lash. E tana mos u merre me këto? Ja. A menon që tash me anis për me shit apet mundesh me mja dalë? Jo, s'moj, ma, e kom provu apet, po, ja. E ki, s'ka funksionuar? Ja. E vështirë? Vështirë, vallaj. A ki tentu për shembull me marrë edhe me shit diçka tjetër, mas Po, gjithçka. S'ka ecë me qatë biznes? Gjithçka me cigare, me para, me krejt, po ja, s'ka i ke. S'ka i ke. Dhe më thonë e ki gjithë qëto? Po. Me qëto? Po. Inshallah Zotit në e ki shnet. Faleminderit shumë.